Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm, pothuajse në të gjithë vendin. Parashikohet të ketë vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 26 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 5 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësim mesatare, 1 deri në 10 metër për sekond, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 12 deri 22 gradë Celsius, Kukës 5 deri 13 gradë Celsius, Peshkopi 10 deri në 18 gradë Celsius, Tiranë 15 deri 25 gradë Celsius, Durrës 18 deri 24 gradë Celsius, Kavaj 18 deri 24 gradë Celsius, Elbasan 15 deri 25 gradë Celsius, Berat 15 deri 25 gradë Celsius, Korçë 7 deri 20 gradë Celsius, Vlorë 17 deri 26 gradë Celsius, Gjirokastër 13 deri 23 gradë Celsius, Sarandë 15 deri 22 gradë Celsius.